një qytetarë që ai shtetin po, e konsideron... Ta gjem pak dhe burimin, po. Avokat, ta gjem pak dhe burimin. Burimin qarë përndodh me Zotin Berisha. Por e ka gjatë sa harove që athe. E për të këtë jonë. Me fitullin fare, por e si kejnë fabula e La Fontaine-it, të kë ujku dhe qingji. Me fitullin fare, u kape me Elmarin. Parë nuk i the, Elmarin. Kjo është kështu që isha ashtu që nga marin për këtojnë së tjetira. U kërë pe që Elmarin, bërëci shqiptare, ka frikë të arrestoj, asaj u kape kejnë me Berishën. Atër e dhe gjo vendimin tim, se jemi dhe kodë bashkë. A e këtë mund për kosh, është i Shqipëri, këti i të vetës nuk funksionon. Drejtësia është e kipur. Dhe unë të kap ty me lafët e tua, vetë o avokat. Po ti drejtësi bozhnesh, ta merte, atë Elmarin, ta arrestante, mas dhe zbriste shkallët. Te kapësht ti me Berishën, si puna e ujku ti kapësht me Qingjin, po përmysha të stonë të rënë luan. Jo, të stonë do të stonë do të stonë do të stonë do të stonë dhe këto ti të regon që ju jeni filimit të fotive të Shqipërisë me të dopit, dhe jeni pula, jeni qingja me të fotet. A i Elmari, po, ka të mund të ka thyrë ligjin. Ka thyrë ligjin. Jo. Jo, a, a jo, ka hysh, ke spja të rritë, e di fare një që është në rrët shpije, bërisha më të të unë jam, bërisha më të të unë jam, ta bëjmë e radhë, avokat, ta mbaroj burimi se nuk dëgjohesh. Vetëm ta bëjmë radhë avokat se nuk dëgjohesh, pa ta mbaroj burimin e pastaj ti. Jam 80 vjeç. Derës nuk kam detyrim të i bëj hiç, as shumë. Ai ti rrypyri, ai ti që është një personazh i madh botror, kryesonte komisionin e punëve të jashtme të Parlamentit Evropian, është eurodeputeti më i moshuar në Evropë. Nuk e dinte ai që po thyente rregullat e një shteti demokratik? Ti vetë a the?